Përshëndetje që të gjithëve, unë jam Albana dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Hi hi. Atëherë njerëz, siç keni parë dhe nga titulli, ups. Nuk është humbturi as ky i sotmi, edhe pse ju shpinë keni parë më tani sa me një cep, sa me një cep tjetër, pothuajse e keni parë. Thjesht ka ngelur ajo video e humbtur pa u bërë. Sot nuk do jetë ajo video, por do jetë ardhja e dy shoqeve të mia të ngushta në shtëpi. Kan ardhur edhe shoqet e tjera, por nuk kam xhiruar. Kam xhiruar vetëm një pjesë kur kam bërë pancakes, por që besoj që do ta bashkoj dhe do ta postoj në një vlog tjetër kur të më vinë prapë te shtëpia, sepse ato i kam komshije tashmë, janë këtu në Sauk. Sot do vi Ledina dhe Kristiana, kështu që un po bëj pak shpejt shpejt punën e shtëpisë, ato që më kanë ngelur pa bërë, që të më gjejnë të pastër shtëpinë. Dhe po përgatis dhe gjërat që kam ndërmend që të përgatis për to. Nuk do gatuaj e kështu gjërash, por që thjesht ato gjërat e vogla që duhet të bëj. O zot, gjendja ime është sërish shumë e rëndë. Qëndroni këtu me mua pra që të shikoni se si do i presim gocat. Unë i sistemova të gjitha gjërat që kisha pasistemuar dhe gocat akoma s'kan ardhur, kështu që po ju tregoj edhe një herë se çfarë do t'ju bëj. Po ju tregoj edhe një herë, se u tregova asnjëherë, po që po ja u tregoj tani se çfarë do t'i përgatis. Nga që t'i kemë rënd. Atëherë kam marrë paketina të ndryshme. E shi të ndryshme kam marrë kështu. Kam marrë edhe kështu që kanë shqie si tiramisu. Kam pas këtë gatuar edhe një gjë, kështu që do i sistemoj me këto gjërat sot. Nësa një ditë tjetër do t'i ftoj për darkë normalisht që të vinë të rinë këtu me mua. Do të marr edhe si këto gotat. Tash më dini që kam marr dy dhurata njësoj si këto, edhe nga Bruna edhe nga shoqet e tjera, nga Ajla dhe nga Artiola. Por që kam hapur vetëm njërën pako normalisht sepse nuk kam që dua t'i hap të dyja. Okej, tani po e kthej kamerën dhe po e tregoj se si do t'i rregulloj. Okej, si fillim i hapa patatinat sepse nuk mund t'i bëj të gjitha gjërat me një dorë. Po i hedh njërën këtu. Njërën. Dhe këtu në barbecue. Okej, kjo është vetëm e patetina, tani do t'hapim ëmbëlsirat. Gjitha një mënyrë që si t'ja u tregoj dhe si t'a lë pjatë ndërkohë, kështu që okej, këto janë dy çokoladat e fundit që më kanë mbetur nga Milano, kështu që padyshim do ja jap atyre të dyjave. Dhe këtu do vendos këto të milkas. Qyqa, na i ka. Rini këto jo. Dhe tani do hape dhe këto. Kështu duket edhe pjata e ëmbëlsirave. Tani do rregullojmë pijet. Gocat prap nuk më kanë marrë telefon, nuk e di se ku janë, po kur fola para gjysmore, po, para gjysmore ishin në qendër, se kuptoj pse nuk kanë ardhur. Nisëm po i bëj këto ti kem gati sepse këtu tani kam marrë një portokall. Kam marrë dhe Golden Eagle, unë des për këta. Më pëlqen shumë, po shumë, shumë, shumë fare. Dhe e kam prerë portokallin në copëza dhe do fus nga tre brenda në gotë. Dhe tararatam.
Gjithashtu kam menduar që një rënd ta vendos edhe këtu sipër. Nëse do më qëndroj, nëse nuk më qëndron, po qëndron. Ja, kështu. Tani do t'i bëj të treja dhe kështu do më thënë kaq. Denis, bën ti gjasme si kur ti bësh koktejle e gota të bukura, po shi çfarë gota është bëj unë. Dhe ja, pra, pjet duke të tila. Bravo për mua! Tani po i vendosë tavolinë edhe po i pres, po i pres. Dërsa kjo është pamja tjetër. Po, mund t'i bini derës tani. Ua! Kush më ka ardhur? Qa po thoi Kisane? Ua, që arë më nërë. Pas ka bërë punë shoshe ime. Këte e dio më që... Këto janë të gjitha për fajnë tuaj se ishën rego. Ishën rego. Ja, Robi që është Robi. Merë këputë dhe i le aty. Jo ti që i le zdrava zdrupe. Qa e kam në di? Ta shi se u ashu u hutum duke bo mu habete dhe... Për zotin kishim ca? Po. Unë s'kam bo humturin dhe gjusma e shpisti më u tërgua në këtë video. Ska gjë goca gëzuar, gëzuar edhe ju pres më shpesh. Ta shi do vini për dark herës tjetër. Po, po nga gazove ti. Dhe Dina, e di që se kam ble për në isë. Se pi do se, se pi do se mbi portokall. Dhe ta lej kamerën. Dhe ha, unë të skallë. Nuk isha të dyshime për këtë. I e kam dhe për të kallë tjerë për të doni. Një jam, jasë të gëtë. Që po thoi e Kisena? Ka shumë i bukë dhe. Por një të të shohë në vidin e radhës. Që kam tre video që të jenë vidin e radhës, vidin e radhës. E ke mësh tre një shohë që drejtoj. Ka, ta aty. Jo, më drejtojsh. Jo. Kjo video dhe jetë shumë e shkurtë, se kemi bën muhabet, edhe s'ka mas që të gjërojt që t'ju të regoj se do thoni këto. Se mbenë që se kërë. Jo, thjeshtë kemi marë, jemi marë me shumë të ashtë themi. Kemi në njërë. Edhe do hutosh, do mërshit vesh gjo, po për ne i këshim regjistru. Amin e Dina. Le dire në mani, që dyre i mani men, se gjëtë të kohës të mi mani men, i mani men, po. Kjo. Kjo nusja, kjo shëqërusja nusës, po. Kjo shëqërusja dytë. Ta shi kemi një lajmë këtë rëndësishëm për dy dhënë. Jo, nuk është ajo që po vendoni, le dira nuk është të zatë, por kemi një lajmë shumë të rëndësishëm. Qa lajmë? Kërkojmë burë. Për... Nga 3 ditë e lajmë. Se tjerë t'ja fmi, kështu që në qofë se keni në një që njini, më shkroni se jau japën të dhënë, aty jap dhe Instagramin e vajzës që po kërkon, shta shi po kështu se i impenjuar se po thot... Po kushuri, varja, po hajtë ma. Kushuri, rëmi. Po pra po, këtë po them edhe unë, varja. Që e Ledina, gati për njës më në tonë, t'i gjimë burë kristianës. Dë fajtë kështë Ledina, ka pas një rast, po ti zdeshe. Po s'ka gjësit, këto gjërë të isërën pak më vonë, pak më vonë. Pak të një shëllë në fazanet këshia jo. Po, po, prit, mësë të qësë, unë do hapë dhuratat. Apo do i hapë një juve dhuratat dhe ti mi të regonim. Jo, mund t'i hapë është vetë gozë, pas të da kam sjoga. Se onë zimin dhe të regonim. Ja, Ledina është një youtuber në tentativë.
Kjo është Ledina, për Ledina mos më ndorë se asti alon. Po u, nuk s'ka gjë. Ok, në rejtë. A, shumë të alon. Në rejtë. Atëherë. Pula s'kam bërë pisë. Mërë ti! Ku kemi? To janë. Dura të rinë si që jemë shumë të. Unë si kam parë të? Prita për dje. Surprise! Këto janë të jata e mbëllësirash. Pa, kur t'vini e sidër... Tartë t'ingëllëse. Që tartë e misë s'kena ditë lindje, tartë. Gëjtë tira misun, ku dio? Bravo, tira misun. A të më përqin? Po, më përqin. Njërë... Janë shumë buka, janë shumë veçanta, po Ledina, ditë që i ka marrë me thëndet e mi ka qumë e foto, se tha, më mirë të bëjë i gjë që ti e do, që e pëlqen, se sa një gjë që se pëlqen. Por, neve këtu luajmë roli se kemi parë. Ledina, ke një zgjedhje fantastike, të vajzë, nuk e di, kesh... Kam pak. Unë e kam shëqërin shumë modeste, si që jam dhe vetë. Do të se përta se mund një të këtë zonë. Falim dirë. Sa më lartë, sa më lartë. Jeni! Keni shoqë këshu ju, si unë s'keni. Ja, ja, vetëm unë e kantësh. Shiko se ti e ke për premi e shoqë ato, kështu që duhet më thosh falim dirë që unë ty t'kam njohur me Ledinan. Okej, shumë falim dirë, Albana. Uaaa! Edhe pëse në kemi ndenjë shumë kohë fakt bashkë pa ty. Ja. Ishte humor këtë. Normale, goza, normale. Pakën kam të rastuar me Ledinën. Okej, mirë, këtë e pranoj. Po, kur keni dalë, vetëm, keni dalë kur keni pas ko? Po, normale. Ne kemi pas më shumë ko, se unë... Kjo ka shumë shkohë. Po, e vetë, i keni turnet më këshu. Mm. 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 Edhe dikur takohet njëri sot për shembull, kam ditën e nënë dhe do mblej dhuratë dhe takohen vetëm. Se po normal. A zero zero. Okej, tani po e kthej nga këto. Tani unë të kam bler një gjë, kështu rastësisht. Ti më s'e po di ta. Të shkoj pas jam për shtëpi. Mund të futesh çfarë duash këtu mrenë, kështu që jam. Po ti, e ke pa vitën time që un kam ble majtë frutash? Ta kesh bler vetë. Po ajo është pijami. Goza, ti sigurisht kam bler unë dola ditë rastësisht. Në fakt desha me bje si ajo po nuk gjen. Do të thotë, e di ti që më ka treguar me foto më një atë ditë dhe ndik si ajo. Seriozisht? A ne po e pashte video tuaja? Kur dola rastësisht. Nuk kisha shumë kohë të marrë gjë. Jo, shumë mirë ke bërë sepse këtu për shembull do vin juve e do bëj sallatën Cezarun dhe fus këto, se ato dy tjerat që i kam për sallatë dhe për kështu i kam shumë të vogla. Sepse do për çfarë duash. Unë ta mora në plasa aty po desh. Shumë e bukur, shumë faleminderit. Goca nuk ishit të pse. Tash në Ledina do vim vetë shtëpia jote, mos kujto se të shpëtove. E, më vërtet. Po, aty ka një problem. Që të bëjmë të tash e theme. Jo, mi bëjmë sa të bëjmë. Se kemi me ra këtë pisë të në tash e theme. Jo, fare. Mund të bëjmë lirisht, lirisht. Lirisht fare, jemi shumë okej. Shumë falim dirë, duhet atashe do ju presë për darkë. Së mos të apëm nëve. S'kemi ko. Do vini dhe për darkë të unë? Po, do vim. Dhe përvoni ato gatimet e mija. Kur të marrë i Kristiana patentën, do që me kismet njërës po e themi. Ka gjithë dhe marrë. Do si do të marrë. Do si do, do e marrë. Do e marrë. Ja, do e marrë Denisi dhe në me kismet mund parëm dhe një makinë dhe kështu që do shkojmë. Super. Atëherë shkojmë në vimë sa e të. I marrë unë lopat gjitha gjërat. Ne ishte. Ishtë në ndër buka si. Ua, për që së më thasë ju më së do thoni pas ta i shkum të Albana. Nga la fangrë, nga bëri fangrë. Nga si herë e pa ishte këna për vizim. A, okej, mirë, dhe gërë. Erë s'kitër, s'lim në posë bërë. A, shtu, jo, do vini për dark, pra, do vini për dark. O, me kisë me, me kisë me. Okej, tani do ikni? Po. Do shumë të qëndroni. Një herë tjetër, Ledina rrugloj pak logo të tu? Do shumë të qëndroni, po ka që s'kemi marrë pas të.
Ledina nuk ti vesh Ferrari on aty. Po. Po, Ferrari sa u ktek. Do e mbyllni juve vlogun? Jo, nuk din të mbyllim vlogun. Po si më di, si ke parë vetëm janë? Yes. You do them to bunny guys, subscribe, follow, and comment. Instagram, comment.